Zonja dhe zotrin, ju përshëndes nga Target në Albanian Screen. Sot do të flasim për ilustracionin dhe hapjen e dosjeve. Kam sot ftuar në studio zotin Armand Plak, i cili është gazetar studiues i zhvillimeve politike dhe mediatike në Gjermani dhe në Evropën Qendrore. Zoti Plak, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë pjesë e misionit Target, natyrisht ndash opinionet tuaja me gjithë shikuesit e Target. Do të flasim për ilustracionin dhe hapjen e dosjeve. Keni ndjekur zhvillimet në Gjermani, jeni një studiues i jetës politike e mediatike në Gjermani. Një qasje do doja edhe për vëndin tonë, por duke patur e një qasje nga përëndime. Së pari, Arbi, ju falenderoj ju dhe televizionin tuaj për ftesën. Besoj se është kohë e durë për të folur për një iniciativë të tillë. Jo thjesht duke pasur parasysh zhvillimet më të fundit, pra me tendenca politike në lidhje me çështjen e ilustracionit dhe hapjes dosjeve, por edhe unë ndjej të nevojshme pas disa, le themi, eventeve të mëdha që lidhen me Gjermaninë, siç ishte pra jubileu 25 i rrëzimit të murit Berlinit dhe një vit në ndanë edhe nga përvjetori tjetër, po i njëjtë pra, le themi, në vite me që shënon ribashkimin gjerman. Bashkë me të, si pasoj, pra është edhe hapi i menjëhershëm që erdhi si vullnet, le themi, plotësisht i lirë i popullit gjerman në lindje të Gjermanisë në atë kohë, sepse sot flasim për një entitet pra të bashkuar gjerman. Erdhi si pasoj e një vokacioni vërtet popullor, i shprehur jo nëpërmjet një referendumi, siç mund të mendoj dikush, po gjithsesi nëpërmjet votës lirë të përfaqësuesve të popullit gjerman në lindje në atë kohë në parlamentin e parë dhe të fundit të ISRDG-s, të dalë në mënyrë, le të themi, të dalë nga zgjedhjet e lira. Pra, ndryshe nga çmendojnë shumë kush, ajo që ne kemi sot, pra zyra federale për trajtimin e dosjeve të shtazit, nuk erdhi, le të themi, si një shtys nga Gjermania Perëndimore për Gjermaninë Lindore, e cila në atë kohë akoma nuk ishte bashkuar, por erdhi si një vullnet pra i vetë popullit, shoqërisë civile, pra një masë të madhe të popullit të Gjermanisë Lindore. Ndërkohë kret ndryshe po ndodhet në Shqipëri. Flitet gjithmonë për hapjen e dosjeve, për ligjin e ilustracionit, po sa herë flitet, aq herë flitet edhe për të mbyllur. Sigurisht gjatë tyre 24 apo 25 vjetëve, le të themi, demokraci të brisht shqiptare, sikur se ka ndodhur edhe në periudha të tjera kur ne kemi qenë gjithmonë lokomotive fundit, pavarësisht pretendimeve tona për të qenë fanar ndriçues, pra edhe në këtë rast Shqipëria fatkeqësisht ka mbetur e fundit. Me ilustracionin, pra me ligjin mbi pastërtinë e figurave publike, por pandashmërisht me të edhe me debatin për hapjen e dosjeve, i cili duhet ta shoqëronte, por që s'ka ndodhur kështu, është, le të themi, është luajtur jo vetëm politikisht, por shpeshherë edhe mediatikisht, ndoshta do ta kalojë edhe në plane të tjera. Dhe rezultati fatkeqësisht ka qenë një dështim i plot. Dështim i qëllimshëm? Unë besoj se po, por aty ndërthuren shumë arsye, sa që edhe vetë mua, i cili pra vetë jam i bindur në domosdoshmërinë e hartimit dhe aplikimit të një ligji të tillë, por duke pas parasysh kushtet specifika, karakteristikat e veçanta në të cilat kaloi ura vizua diktatura në Shqipëri dhe kjo periudhë postdiktatoriale, ngrihen shumë pikë pyetje, por gjithsesi jam i mendimit që aty ka një vektor shumë të fort të qëllimshëm, i cili ka punuar ndoshta në dy krahat apo në pjesën më të madhe të establishmentit politik shqiptar gjatë tyre viteve, që kjo iniciativë të bllokohet. Dhe është bllokuar me sukses. Fatkeqësisht në pamjet parë duket sikur kjo është relative, sepse po t'i referohemi disa
eksperiencave me komisionin Mezini, Bezhani, apo disa iniciativave të shkuara për ta risjell këtë debat, mund tjetë kështu si që thonë ju. Zoti Plaka, do t'ju pyes për lustracionin dhe hapjen e dosjeve si një fenomen në tërsi. Çfar duhet kuptojë shoqëria shqiptare me këtë lloj ligji dhe me këtë lloj veprimi me hapjen e dosjeve, fenomen në pikpamjen tërësore? Epoka diktatoriale që kaloi gjysma e kontinentit, ti referohemi të paktën kontinentit tonë se në atë kohë ajo përfshiu gjysmën e botës, le të themi, nuk pati, sikur se do të thonte një studius i madh, s'po e përmend emrin, nuk ka nevojë, por ju e dini shumë mirë se komunizmi nuk e pati Nürnbergun e vet. Ndërkohë që Europa gjatë shekullit 20 njohi gjyqin, njohu kundër drejtuesve të lartë. Europa njohu dhe diktaturë me kahje të ekstremit tjetër, pra diktaturën naziste, po që të paktën në dukje u duk se i lau duart, le themi në mënyrë figurative, për shkak se në mënyrë publike, shumë shpejt pas mbarimit të luftës, ne patëm ekzekutime të protagonistëve të nazizmit, bashkëpunëtorëve, shpeshherë në mas, por nga ana tjetër duhet dini se me procesin e denazifikimit, ku përfshi sigurisht shumë fort Gjermania në dy krahët e saj, pati më vonë edhe abuzime, nuk ka qenë një proces aq i pasur sa që mendojmë ne, sepse me njëherë mbi Europë ra ajo që ne gjithë e dim, pra perdja e hekur dhe për interesat të dyja palve në lindje dhe në perëndim, shumë ishë eksponent nazist, u shfrytzuan më pas nga të dyja krahët, qof nga KGB-ja, qof nga CIA, apo qof nga Gjermania perëndimore, qof nga Gjermania lindore. Unë kam pasur rastin të shoh dokumentar në mediat më të mira gjermane, kur për shembull, një ish lidere naziste, po themi e nivelit të mesëm, të lartë, a rrinë të kamuflojt apo të shitet për publikun komplet e reformatuar deri sa rrinë të bëhet sekretare partije, pra nga naziste bëhet një komuniste e flakt në shërbim të ish partisë shtet në ish RDG dhe po e njëta si që dim ka ndodhe dhe në kraun tjetër. Mirë po, në një farë mënyre duke e parë procesin në përgjithësi, duke e parë dhe në shtrirje gjatë kohore, mund të themi se denazifikimi pati sukses si proces në mbarë Gjermaninë. Ndërkohë që dekomunistizimi, ndoshta në Gjermani, le të themi, ka sukses, ose një sukses relativ të mjaftueshëm, ndërkohë që në vendet e tjera ish komuniste, duke mbaruar pastaj me Shqipërinë, si që thash, vijojmë të jemi gjithmonë veçantë, ka pasur një sukses relativ deri diku të konsiderueshëm, është aplikuar në format të ndryshme dhe në kohë të ndryshme. Për shembull, ju e dini shumë mirë se Gjermania, pra si lider i këtij procesi, e filloi shumë herët, që në vitin 91. Por ndërkohë që kemi ish republikat sovjetike, të cilat me këmbgulje le të themi po i bëjnë një rezistencë të madhe hartimit apo aplikimit të një ligji për lustracionin. Lustracioni duhet bëre qartë, në fakt, megjithëse besoj se një target shumë i mirë i teleshikuesve e di tashmë ndarjen midis lustracionit, pra çfarë përbën lustracion, dhe hapje apo akses në dosjet për publikun. Sepse lustracioni duhet kemi parasysh se paktën në eksperiencën shqiptare nuk është se nuk është tentuar, problemi është pastaj se është paktën është konstatuar se janë shkelur drejtat e njeriut, apo më keq akoma është konstatuar përpjekja për ta përdorur politikisht, që është një abuzim i papranueshëm, i cili nga përpjekja për drejtësi do na çonte pikërisht pra në një përpjekje tjetër për padrejtësi. Ju kuptova drejt, zoti Plaka. Dua të rimar dhe njëherë pyetjen time të fundit. Shoqëria shqiptare si kupton hapjen e dosjeve? Është thjesht një kërshëri, një nevojë, apo asgjëra nga këto dyja? Kam frikë se shoqëria shqiptare në shumicën e saj reflekton në ndjenjat përzira. Ka një kontingjent i cili thjesht tregon indiferencë, një kontingjent tjetër tregon refuzim të plot, një kontingjent tjetër besoj se ndoshta është i paqartë apo i pavendosur,
por ka një koshëri të brendshme. Ndërkohë që thellësisht shoqëria shqiptare në brendësi të saj, në thellësi pra po e kërkon një proces të tillë. Por frikë shumë me vonesë, një proces i cili zgjatet pafundësisht. Dhe pyetja që mund ngrë një shikues normal me një koshiencë normale qoftë historike, tani pas 20 vitesh ku ti intereson që të hapen këto dosje? Në fakt, në pamje të parë në gjanë e tilë, sepse vetë fryma e një ligjit tilë, të pakën në vendet që është aplikuar, ka një kufi kohor në punë shtrijet pambarim. Për faktin e thirë, sepse barcit, real, pra ata personat që do duhet të prekeshin nga ky ligj, nuk kanë një jetë pa fund. Shumë për tyre kanë ndruar jetë, shumë për tyre nuk janë më në poste publike. Dhe këtu ngërthejnë njësër problematikesh. Kam parasysh, ndoshta me Shqipërinë nuk ndodh, por nëse ju e keni parë, besoj, filmin e famshëm, Jeta e tjetrit, ku vetë protagonisti kryesor i filmit, nga një, le të themi, jo thjesht bashkëpunëtor, po oficer i mirëfillt i shtazit, për arsye të themi humane apo thirrje të brendshme që njeriu mund t'i vijë nga shumë anë, arrin të shndrohet do të cish si njëri, a i është një film fakt i cili zbulon vërtet natyrën brutale, po edhe vetë kalbzimin e sistemit dhe shndrimin e njëriut në diktatur, mi po vetë protagonisti në ebë një mesaj të malë në qofë se e keni ndjekur filmin, sa që në bënd të mendojmë shpesherë se nëse do të aplikonim këtë ligjë, brendat keqes ka pas edhe të mirë, ka pas njerës të cilët mund të kënë pasur shumë pak në dorë dhe kanë kryer shumë krime, ndërko që në letra dikush ka pas në dorë shumë, bëj, dhe njësur ndoshta nga parime universale humane, nuk i ka ushtruar deri në fund, po themi atë të keqen e vetë, por gjithsesi sigurisht të qenurit bashkëpunëtor apo pjestar i atyre strukturave, sigurisht ka qenë e dënueshme dhe për mendimin tim, dhe më thënë automatikisht, ata nuk duhet të ishin gjatë tyre 25 vjetëve, si që tha dhe ju jemi shumë dënuar, por të paktën të bëjmë përpjekjen e fundit që mos të paktën si shoqëri të ndjejmë veten të pastruar në një përpjekje të fundit paktën. Armand, ju jeni një studiues i zhvillimeve politike dhe mediatike në Gjermaninë, në Europën lindore, qendrore dhe më gjerë. Duhet ju pyes për dosjet e Stasit dhe tretimi i së shkuarës diktatoriale. Ka diçka specifike që qaset dhe me zhvillimet aktuale në vend? Në Gjermani, në fakt si që theksuat dhe ju, i kushtohet një vëmendje shumë e madhe asaj që quhet trajtime apo përballje me të shkuarën diktatoriale. Këtu kam parasysh në fakt të dy diktaturat, po si që thash për shkak të konsumimit të periudhës naziste, me gjithë ato merën dhe me të, sigurisht që do merën me diktaturën dhe pasojat e diktaturës fundit, pra e cila përfshiu një pjesë Gjermanisë, ose të themi një të katërtën, lindjen e Gjermanisë. Ajo u përjetua në mënyrat ndryshme, ne sot kemi një val të fort nostalgjie në ish lindjen Gjermane, ato kanë sigurisht arsyet e veta, por duhet kuptojmë se vetë Gjermania lindore ishte një, le themi një sui generis brenda ish kampit demokracive populore. Për shkak të profilit saj, e cila sa vinte e rrite e zjeroj, sidomos fund viteve të djetë ato arritën kulmin, arritën bënin dhe disa leshime, mirë po paralelisht me këtë shtoj edhe le themi për masa e përndjekjes apo cilësia e përndjekjes e cila ushtrojë në përmjet veklës së bindur të ish partisë pushtet pra socialistët bashkuar në ish Gjermani lindore, shtazi, ose ish Ministria e Sigurisë Shtetërore, e cila fillimisht në vitet 50 fakt ka qenë një drejtori brenda Ministrisë Brendshme, deri sa u pavarësua u bërë një ministri famkeqe pra themi për metodat që aplikonte dhe represionin. Por në krasim, duhet pranuar këtë fakt, paktën ishër dhe gjëhe në krasim me shumë vendet të tjera të ishë blokët lindorë, ofronte disa standarte letemi relativisht më njerëzore. Ndo shta përdal sërish të pytja juaj, shtazi
sigurisht që kishte mënyrat dhe format e veta të operimit. Si funksiononte ky si organizëm? Ai funksiononte, le të themi, në mënyrë perfekte. Ai ishte maja pas KGB-s, ose themi në disa aspekte ishte në aspektin teknik shumë e zhvilluar se vetë trajnerët e tyre të KGB-s, nëse më lejohet të them kështu. Ato ndryshe nga shërbimet e tjera represive, si që ishte ai bulgar apo rumun me një fytyrë plotësisht brutale, kishin forma shumë më të kamufluara, më të rafinuara, të cilat nga një anë të jepnin përshtypjen sikur të respektonin në parim drejtat dhe lirit themelore, për cilat kishte nevojë shumë Gjermania lindore në atë kohë të shitej botës. Në fakt, përpjekjet e saj kanë qenë evidente, sidomos në gjatë viteve 80. Por nga ana tjetër, pra siç tham, për shkak të një niveli të lartë, le të themi, përgatitjes teknike, ato arritën që për masën e infiltrimit apo rafinimit në këtë aspekt të përndjekjes ta kishin në nivel shumë të lartë në krahasim me shërbimet e tjera, po themi në thojza partnere. Por këtu qëndron pra dhe e keqja, nuk duhet gabohemi, nuk duhet mendojmë se kemi të bëjmë me një shtet, le të themi, relativisht të mirë, i cili do na çonte në mendimin se shiko se paska pas dhe ca gjëra të mira, se këtë mendim e kanë shumë veta në fakt. Por sepse procesi, nostalgjia në fakt nuk haset vetëm atje, po atje haset në një masë të madhe me karakteristikat e veta, për shembull nuk sheh në Gjermani lindore të dalin nostalgjik të ish RDG-s me portretin e ish kreut absolut që ka qenë atë kohë, pra sekretari i partisë dhe kreu i shtetit, pra Erich Honecker, sepse ata më shumë merren me në thojza arritjet e atij sistemi dhe vazhdojnë t'i bëjnë eloze apo vazhdojnë t'i nxjerrin pa me nostalgji ato arritje se sa merren shumë me figurën e tij, ndërkohë që me që ju përmendet vendin ton ndodh nga njëherë kundërta, amplifikohen të gjitha tek figura e Enver Hoxhës dhe më mirë le t'i referohen një debati konkret ku edhe nëse ka pasur ndonjë aspekt të mirë ai regjim, hajde ta diskutojmë atë dhe ta vëmë në banko prov, le të themi, me handikapet apo problemet që ka epoka që po jetojmë sot. Por duhet të mbajmë parasysh këtu, pra si që thash dhe më parë, karakteristikat e veçanta të Shqipërisë. Më vjen shumë keq të ta theksoj këtë konstatim, por Shqipëria nuk ka pas krahasim me ishër edhe gjën, për nga masa e represionit, ashtu siç thoni ju, me asnjë vend tjetër. Paktën kështu na rezulton. Unë kam pas eksperiencën në shumë seminarë ku kam marrë pjesë, kam qenë bursant i Fondacionit Adenauer, 3 vjet kam punuar për Fondacionin Adenauer, kemi bërë seminare pa fund, se një shtyllë e Fondacionit ka qenë trajtimi i shkuarës diktatoriale. Kam pasur rastin që këtë disa herë në muzeun e Shtazit në Berlin, të shoqërë edhe grupe, në zyrën federale të dosjeve. Tani, nuk e di Arbi, që mos ju humbas kohë. Jo, është më shumë kënaqësi për të kuptuar më shumë se si funksionon kjo zyrë, si operon kjo zyrë. Që dalim më konkretisht. Zyra federale, le të themi, për trajtimin, nëse doni, i referojmë fakt me emërtimin zyrtar. Po, më shumë kënaqësi. Emërtimi zyrtar është në fakt se aty në kryet zyrës ka një person i cili quhet i ngarkuar i federal për dosjet e shërbimit të sigurisë shtetërore të ish Republikës Demokratike Gjermane. Pra ky është emërtimi i gjatë zyrtar. Ndërkohë që shpesh kjo zyrë njihet me emrin e drejtuesit të saj. Kjo zyrë ka aktivitet më shumë se 20 vjeçar, ka kaluar 3 drejtues. Drejtuesi i parë ka qenë ai që sot është jo më kot, pra presidenti i Republikës Federale Gjermane, zoti Gauck. Dhe zyra më parë njihej si Gauck Behörde ose le të themi zyra Gauck, më pas konsumimit mandateve të tij, erdhi zonja Marianne Birtler dhe zyra u quajt zyra Birtler, ndërkohë që në kryet zyrës sot që nga viti 2011, pra është një tjetër aktivist i nderuar i drejtave të njerëzit me origjinë nga Lindja, është gazetar, aktivist pra i shoqërisë civile, është zoti Roland Dian, i cili e ka marrë mandatin në vitin 2011 për ta konsumuar në terma, domethënë
e drejta e tij është maksimumi 5 vjet me të drejtën për ta rinovuar në 2 mandate, pra edhe një mandat shtesë. Si funksionon kjo zyrë federale? Tani, si shërben? Zyra federale duhet kemi parasysh se ndryshe nga çu veprua këtu në fillim me komision Mezini, zyra federale për dosjet e shtazit ka tagër të plot ligjor dhe pavarësi të plot të cilën ja garanton parlamenti. Ka fondet e veta, zyrën e vetë, është një zyrë me zyra qendrore i ka në Berlin, po ka 14 degë në të shtrira në gjithë Gjermani. Ju mund thoni në gjithë Gjermani, po unë do kufizohesha në fakt në ish Gjermani lindore, se aty ishte problemi, aty funksionuan. Pra, aty rinin dosjet. Dhe një pjesë bile e mirë kërkesave që bëjnë sot qytetarët pranë kësaj zyre vin nga jo për zyrën qendrore, pra vin për këto 14 zyrat e tjera nëpër, le të themi, nëpër rrethe. Qarqet që ka pas dikur ish rreth gjëja. Siç thash, kreu i kësaj zyre emërohet propozohet nga qeveria federale, por miratohet nga parlamenti me procedurë të veçantë. Mandati i tij është 5 vjeçar me drejt rinovimi vetëm një herë, pra maksimumi mund ta shohim 10 vjet në kryet asaj zyre. Zakonisht vjen sigurisht figura publike me statur të lartë morale, siç është pra, jo më kot presidenti i Republikës Federale sot është ish kreu i kësaj zyre. Dhe askush nuk e diskuton figurën e tij, po. Dhe tani kalojm në disa detaje teknike. Zyra trajton pra jo vetëm pjesën e ilustracionit. Pra me kërkesë të organeve zyrtare publike, ajo bën verifikimin në radhë parë, ka për detyrë të bëjë verifikimin e figurave publike në hierarkinë shtetërore që nga presidenti deri le të themi tek gjyqtarët apo edhe drejtorie. Vetëm se ka ndoshta ka ca handikape, për shembull mund ju kujtoj rastin e cilë është bërë objekt debati shpesh në Gjermani, kreu aktual i grupimit të majtë në Bundestagun Gjerman, jo socialdemokratve, po ish partia që ka qenë pushtet, ato që e trashguan sot që uen dilinke. Ka ndruar disa herë emrin, po dilinke në kuptojnë e majta, po letemi e majta ekstreme. Ato nuk kanë marrë kur pjesë në koalicionet qeveritare, për shkak se edhe vetë socialdemokratët Gjerman kanë një loj alergjien dhe këtyre, për të bërë një loj dalimi që ne jemi socialistët apo të majtët e vërtet, socialdemokratët e vërtet, ndërkohë që këto janë bardhësit apo trashëgimtarët e regjimit vjetër. Megjithatë, që mos kalojmë domosë këto i përkasin politikës ditës. Ato kanë kryer një, domosë, kreun e fraksionit parlamentar ose të themi në shqip, domosë, kreu i grupit parlamentar, i cili është një nga folësit më të shkëlqyer, figurat më elokuente, domosë, politikës ditës në Gjermani. Sigurisht shumë i kritikuar janë atë muar nga kundërshtarët politikë, është Gregor Gysi. A i ka qenë avokat në kohën e RDG-s, i cili merte përsi për çështjet, shpeshherë çështjet e disidentve. Mirë po, zonja Birtler, gjatë konsumimit mandatit saj, gjeti indekse... Pra, kryetarja e dytë të mos gaboj. Po, keni drejt. Gjeti të dhëna indekse për bashkëpunim të ti me organet e diktaturës, pra, me shtazin. Ndërkohë që çështja kaloi në përgjykata, ky fitoi të drejtën, e pati disa përplasje të tjera, pati dokumentar në ZDF dhe ARD, pra dy kanalet i pari dhe i dyti, domethënë publik shtet në Gjermani. Ato patën probleme, mirë po duhet kemi parasysh se Gjermania është një vend ku pa përjashtime gjithë popullësia nuk është vetëm përshtypja ime, po besoj edhe juve, edhe shumicës shqiptarëve, me një sistem drejtësie të pa kontestushëm. Jo më kot, ju kam ftuar, zoti Plaka, për të folur pikërisht për të qasje që bën sistemi gjerman ndaj dosjeve të së shkuar së regjimeve diktatoriale. Por për detaje do të kalojmë në pjesën e dytë e misionit, do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare. Rikthehemi pas pak shikues në ruar për ligjin e ilustracionit në Shqipëri, hapjen e dosjeve dhe qasja e, le të themi, e zhvillimeve më konkrete, më të mira marrë nga Gjermania. Ndiqemi pas pak. Rikthehemi në studio shikues nderuar, vijojmë të jemi me zotin Armand Plaka, i cili është gazetar studues i zhvillimeve politike dhe mediatike në Gjermani dhe në Europën Qendrore. Zoti Plaka, duhet ju pyes pikërisht për zyrën federale të dosjeve në Gjermani që bëhet fjalë pikërisht për dosjet e stasit.
si operohet me një dosje të caktuar, si kontrollohet një figurë lartë publike nëse ka implikim nga e kaluara diktatoriale të tjera, çfarë qasje i jep publikut, çfarë garanci i jep publikut, ju më kot ju pyes për të patur një imazh, le të themi, për gjithë shikuesit, se si mund të funksionojë një qasje e tillë edhe në Shqipëri. Pikë së pari, siç thash, e gjithë veprimtaria e zyrës federale për dosjet e shtazit pra bazohet në ligj. Dhe çdo gjë është e përcaktuar aty me pika të veçanta se si bëhet aplikimi, cilat kontingjente marrin pjesë pra në të. Pikë së pari mendohet gjithmonë që kjo zyrë të jetë pra pranë popullit. Si çdo institucion tjetër në Gjermani, populli është sovrani dhe zyra duhet i shërbej popullit, duhet i jetë pranë popullit. Pra kontingjenti i parë janë vetë viktimat apo të afërmit e viktimat, të cilët kërkojnë informacionin, në këto raste aplikohet, në fakt duhet parë edhe pjesa financiare, nuk aplikohet pagesë, ndërkohë që grupimet tjera duhet aplikojnë pagesë. Kemi rastin kur studiues, shkencëtar apo gazetar duhet shkojnë të marrin materiale, aty ka ca le të themi kufizime. Nëse ju bën një aplikim, edhe aplikimi për të siguruar transparencë bëhet online, ju mund të zbrazni lehtësisht nga faqja zyrtare e internetit dhe zyrës federale për dosjet e shtazit formularin për katës, për secilin kontingjent të kryet pagesa. Dhe me çdo unë periudha që i duhet le të themi stafit të zyrës federale për ta përpunuar informacionin dhe për ta dorëzuar pra në duart aplikantit shkon nga 4 deri në 12 javë për shkak të vështirësive le të themi apo dhe kostove që ka vetë ai si proces. Duhet mbajmë parasysh, unë këtu kam ca të dhëna të updetuara të sapo nxjerra nga faqja zyrtare pra e zyrës federale. Nëse ju interesojnë, më lejoni t'i citoj. Për shembull, numri punonjësve sigurisht me kalimin e kohës le të themi do bie edhe interesi për përballjen me ndoshta jo përballjen me shkuarën, po përballjen konkrete, domthonë për çështje konkrete, sepse kanë kaluar kaq vite, 25 vjet dhe shumë gjëra e konsumuar tani. Kjo reflektohet në fakt edhe le të themi në një lloj përgjysmimi, në fakt edhe të vetë stafit të zyrës federale. Për shembull, për statistikë, janë statistika okay, të cilat mbase për publikun shumë pak do t'i interesojnë zoti Plaka, por dua për të bërë qasjen me realitetin shqiptar, me realitetin objektiv shqiptar. Kemi patur dy komisione, komisionin me Zinin dhe Bezhani, rezultatat e Komisionit Europian në tjera të tjera. Aja ka vletur Bara Qiran për të folur kaq shumë edhe për të mos hapur asgjë? Në fakt është një fatkeqësi, do flas në fillim, do e marr nga fundi, ja sa që konstatuat ju. Rezolutat e Këshillit të Evropës kanë qenë shumë të rëndësishme pra për dënimin e krimeve të komunizmit. Në fakt ato kanë qenë një ftesë publike e hapur nga Brukseli, ose le themi nga kontinenti për të dënuar me forcë, hapur në mënyrë konsensuale krimet e atij regjimi, i cili përveç se na prodhoi një stagnacion le të themi apo rënje, domethënë ekonomike, patëm një stagnacion vlerash apo të kurrje vlerash njerëzore, të cilat janë dënuar ashpër pra jo më kot nga gjitha institucionet më të rëndësishme europiane. Fatkeqësia ka qenë që shpesh në dy rastet edhe pse është miratuar nga parlamenti, është miratuar le të themi me një gjysmë zëri për shkak se pjesa tjetër ndodhur në sallën e parlamentit ose kalon sallën ose me gjeste të tjera ka rrudhur turit le të themi. Nga ana tjetër, për sa i përket komisionit me Zini dhe Bezhani, në fakt ato regjistrojnë përpjekjet e para, të cilat nëse do kishim vazhduar të perfeksionoheshin, të kalonin në disa filtra të mirë ligjor, mund të kishin funksionuar, sidomos kam këtu parasysh përpjekjen e komisionit Bezhani, për shkak se komisioni Mezini i atashuar si një le të themi njësi e veçantë apo departamenti veçantë brenda ministrisë së brendshme,
u anatemua, mund themi që edhe u abuzuam atë, u përdor politikisht, praj sa u përdor, por në terma relativ, në kohën në cilën këto dy komisione operuan, patën një farë efekti për një pastrim relativ të klasës politike shqiptare. Mirë po, çdo gjë pastaj nuk e di, dështojnë mënyrë spektakolare, sa që asë nuk u folë më për ta dhe nuk patën më asë një efekt. Nga ana tjetër, duhet teksoj këtu. Kjo ishte, le themi, vetëm një gjysëm përpjekje, sepse kjo nuk u shoqërua me ligjin për hapjen e dosjeve. Kjo ishte vetëm për pasërtinë e figurave publike. Të zyrtarëve të lartë. Ose e thënë, shkurtën, lustracioni. Por jo dhe me hapjen e dosjeve, siç ndodhi në vende të tjera. Siç ndodhi në Gjermani fillimisht, por më pas edhe në vende të tjera, të cilat në fakt kanë operuar dhe step by step. Le themi, hap pas hapi, kanë filluar fillimisht me lustracionin, sepse janë interesuar më shumë për pasërtinë e atyre që udhëheqin, se sa të din problemet poshtë viktimat dhe ekzekutorët. Më pas, pastaj, janë përpunuar ligjet shtesë të cilët quan pra në hapje të dosjeve nga, le themi, nga vendet baltike, nga Estonia, lartë, deri në Maqedoni. Dhe rasti i vetëm jemi ne. Ju kuptova drejt. Dhe natyrisht ka probleme politike dhe probleme teknike. Në gjykimin tuaj si studiues i temës në fjalë, janë më tepër probleme teknike apo politike? Dhe ku ndalojnë probleme teknike nga ato politike? Ku kanë qasjen ndarjen në bashkimin e tyre? Keni drejt fakt. Në fakt, to janë dy problematikat më të mëdha që e shoqërojnë mbar procesin. Sigurisht, duke pasur parasysh se politika është pra shtrati ku flen pra gjithë problematikat, ajo është e para. Ajo do duhet të ishte çelësi për zgjidhjen e problemeve. Fatkesisht ajo është bërë kyçi për mbylljen e problemeve dhe mos trajtimin e tyre, sepse në aspektin teknik pastaj, nëse do të ishte vullneti politik, sigurisht se teknikalitetet jam i bindur që ajustohen, rregullohen, jam i bindur në aftësinë, pra, qoftë juristëve, qoftë pjesëtarëve shoqërisë civile, ekspertëve të pavarur apo ekspertëve pra të sigurisë etj., historianëve, sepse këtu ndërthurët edhe procesi për shpeshherë edhe për rishikimin e historisë. Dhe në lidhje pra me pyetjen tuaj, mendoj që këto ndërthurën të dyja janë, por primare është pjesa politike. Një tjetër element që shoqëron diskursin dhe debatin politik i hapur të shmërishtas është dhe çështja e hakmarrjes. Sa qëndron kjo çështje në gjykimin tuaj subjektiv? Në fakt, kjo është një, le të themi, një frikë e motivuar, por ne duhet punojmë gjithë që mos ta kthejmë në një fobi. Kam parasysh tu konferencën e vitit 2008, ku e ftuar në deri ishte zonja Birtler, pra shefja e zyrës dosjeve të shtazit, e cila tha në asnjë rast nuk është konstatuar, dhe ajo e thot me kompetencë plot, pra, nuk është njëri që e bën nga konstatime vetjake. Nuk është konstatuar që procesi i lustracionit dhe i hapjes dosjeve në Gjermaninë lindore të ketë shkaktuar viktima. Mirë po, duhet mbajmë parasysh këtu se Gjermania, me standardet e larta që ka, e ka kombinuar këtë proces me një mbështetje të fortë financiare për viktimat, por nga ana tjetër edhe me programe të forta zhvillimi, gjithë e dim zhvillimin ekonomik që mori pjesa lindore e Gjermanisë pas ribashkimit gjerman, gjë e cila e zhvendos edhe vëmendjen e popullit, nuk e akumulon tek problemet e vjetra, pra nuk mund sjelli pra atë që mendoj në fillim hakmarrjen. Por nga ana tjetër duhet të kemi parasysh se edhe vetë zyra ka bërë përpjekje që kjo mos ndodhi në asnjë rast. Duke u bazuar fort tek ligji, duke mos lëshuar dosjet pra vend pa vend, duke aty ku është dashur ka fshir emra, ka fshir iniciale apo ka lënë iniciale për në mënyrë që studiusi apo interesuarit merret më shumë me fenomenin se sa të merret me individin. Sigurisht se pastaj grupeve të interesuara i ka bërë të qarta edhe kufizimet që njeh ky proces. Sikurse besoj janë reflektuar edhe në draftin më të fundit të përgatitur nga zonja Ballauri dhe grupi i saj drejtave të njerëzit, pra dhe
grupimi i dhjetorit, si që dini, me gjithse përsa i përket iniciativave këtu në Shqipëri, ato shpesher janë riciklime të ajustuara, shpesher të cilat bazamentin e kanë pothuajset njëjtë. Si model, sigurisht që është marë modeli Gjerman, vetëm se do thoja se për ironi, në këtë rast shkon ajo shpreha që vere mirë në enë të keqe, për shkak se modeli Gjerman është modeli më i mirë, po i aplikuar në vendin më të keq, i cili, si që dini, ne kemi probleme me rehabilitimin e ish viktimave të regjimit, me dëm shpërblimet, kemi problemet mëlaja sociale, ekonomike, të cilat, dëmëndhën, të mendojmë që edhe qërte e akmarit, cilën ju e evidentuat, mund tjetë një problem, por nga ana tjetër jam optimist, sepse gjatë tyre 24 vjetëve, nuk kemi konstatuar në një rast të pastër të hakmarrjes qoftë individuale apo kolektive të ish viktimave të regjimit, mbi persekutorët e tyre, të cilët kanë qenë rëndom të njohur pas që nevoja të hapësh dosjen, për shumë. Ne jemi gjithë dëshmitarë se ish antarëve të byros apo prokurorit, ish prokurorit për gjithshëm apo prokurorëve të tjerë që dije se ç'kan bërë në hetuesi apo në prokurorinë atko, nuk i e shprekur asgjë. Sa i përket dosjeve të humura, është bëhet fjalë për Shqipërinë, shumë gjëra humbin dhe dosje. Po. Në fakt ky është një shqetësim i drejtë shpeshherë i artikuluar nga ish shefi i Shikut, zoti Klosi, për mendimin tim me të drejtë, sepse vetë karakteristikat, si që thamë pra, specifikat e Shqipëris, bëjnë që mos t'i fusim të gjithë në një thes, kemi pasur një veprimtari e kundra spionajit, cila për te pjesës ideologjike, apo partishmëris, kishë edhe pjesën e vetë realisht teknike, në përbale me shërbimet e huaja jo partnerë, cila dhe sot nuk janë jo partnerë dhe dësha keqen të Shqipëris. Nuk është nevojat përmend, po dihet pak a shumë se nga orientohemi sot, këtë kemi target për sot e për mot, paktën në terma afat mesëm, afat shkurtë dhe afat mesëm, dhe mendoj se duhet kujdes, mirë po kjo kërkon angazhimin, dhe për shumë zoti Klosi ka këngullur shpesh rastet të ndiqen rast pas rasti, individualisht, mirë po kam përshtypjen që kjo do kërkoj angazhimin e resurseve të mëdha financiare dhe njerëzore, për cilat unë besoj se Shqipëria nuk i ka. Zoti Plaka, një tjetër element është edhe përplasja dhe qasja dy partive kryesore politike. Ka një përplasje, një qasje të skajshme më styre, kur bëhet fjalë për hapin e dosjeve edhe modalitetin e hapjes tyre. Në fakt, zhvillimet e fundit, në pamjet parë, duken të çuditshme, sepse shohim që ka ndryshuar kahje, kërkesa zakonisht, ose iniciativa për hapjen e dosjeve ka ardhur gjithmonë nga e djatha në Shqipëri, ose le të themi nga Partia Demokratike, e cila dështonte ose për mungesë vullnetit të PS-s, ose arrinte të përshkonte hapat e duhur ligjor, derisa dështonte në sferën më të lartë ligjore, pra në gjykatën kushtetuese, për shkak se antarët e gjykatës kushtetuese e gjenim në vend gjykimin se me këtë ligj, apo me atë projekt ligj, me atë draft, pra e cili su bëkur ligj, shkeleshin drejtat njeriut. Tani, unë nuk jam jurist, po tendenca ka qenë, nga ana tjetër është dëshmuar vazhdimisht, fatkesish, nga PS-ja, një loj rudhje të rinjsh, le themi, nëse mund të flasë këshu, apo një lojë pa dëshire, ose një lojë neglijence për ta trajtuar këtë proces. Ndërkohë që vim sot, çuditërisht, kemi deklaratën e kryeministit Rama, më njëherë pastaj kemi iniciativën e shpallur nga zonja Ballauri, e cila në aspektin ligjor apo së bashku me zonjën Doda dhe zotin Idrizi, mbështetësit po. Janë suportues të kësaj situatë parlamentar po. Mos harrojmë se kemi vetë nga qeveria, pritet kemi një iniciativë nga Ministria e Çështjeve Sociale, draftin e cilit akoma
unë nuk e di, nuk i njoh pikat e tij. Zonja Ballauri ka bërë të qartë se mund të ketë shumë të përbashkëta dhe nëse do ketë të përbashkëta do kemi një përzierje të tyre dhe paraqitje në parlament, aty do kenë mundësinë pastaj parlamentarët tanë të ta trajtojnë më në holësi, në detaj, duke bërë amendamentet për kace. Argumentimi i Partisë Demokratike që dosjet nuk mund të hapen nga pinjollët e ish sistemit komunist. Duhet mbajmë parasysh... Këtë thot që të presim ardhjën e Partisë Demokratike në pushtet dhe mos hapen asnjëherë dosjet. Në fakt është një qasje që të bën besosh se... Nuk ka vullnet. Po punohet thjesht për interesat e politikës ditës, fatkesisht. Duhet ishte një iniciative cila duhet gjende me njëherë përkraje nga Partia Demokratike, me gjitha të për arsyet e veta, duke menduar se paka shumë i njëti draft u paraqit vite më parë, pra kam parasysh vitin 2008, nga Partia Demokratike, edhe ja, tu i kishin dorë sigurisht shumë juristë mirë, dhe shoqëria civile, ose pjesërisht shoqëria civile, mirë po drafti u hold poshtë, fillimisht nga PS-ja, pastaj nga gjykata kushtetuese. Dhe mirë po PD-ja mendoi që në arsyetimin e saj për momentin më duket e gabuar, sepse nëse do themi... Shansat për miratuar edhe për të implementuar një ligj të ri të gjithë pranuar, në gjykimin tuaj, sa do të jenë? Shansat besoj se janë... Le të themi shprehjen e famshme 50-50, sepse unë sot pash edhe deklaratat e zonjës Doda në konferencë për shtyp dhe zotit Idrizi, pra dy bardhësve të kryesorë të iniciativës në fjalë, të cilët reflektuan në fakt një lloj pesimizmi, ndryshe nga daljet e para publike, dhe ato dhanë arsyet e veta, të cilat për mendimin tim qëndrojnë, pra vektorët ndryshëm thanë, o, të politikës shqiptare, majtas dhe tjaftas, nuk janë të interesuar që kjo iniciativë të çohet deri në fund. Ndoshta është për të vlerësuar iniciativa e kryeministrit, pavarësisht se ai bën një deklaratë përgjithshme të pa detajuar, ku nuk u fol për modalitetet e tjera të tjera, më tepër ishte një mesazh ku ai u përpoq të paktën që për frymën që ai pretendon të reflektoj në jo thjesht në politikën e ditës, po edhe në rinin shqiptare, është mesazhi i dur, por njëkohësisht duhet i përgjigje edhe pyetjes apo thirrjes Partisë Demokratike 6 vite më parë, edhe ose tjetë një përgjigje të paktën se përse ai draft nuk u çua deri në fund, ose u pa, ishte evident mungesa e vullnetit politik përpara se të shprehej gjykata kushtetuese. Zoti Plaka, ju pa qëllim ju kem ftuar si një studiues i politikës gjermane në pjesën e parë të misionit të ju vum dhe vendosëm theksin pikërisht tek dosjet e Stasit dhe zyrës federale të dosjeve në fjalë, për të parur qasjen e Shqipërisë së vendit ton dhe tani në fund të misionit kuptohet shumë qartë që zërat pro mbyten nga zërat kundër. Aty ku ka shpresë, aty vdes po prapë shpresa. Duket se do të jenë dosjet pahapura asnjëherë. Unë thjesht mund të shqetësohem, mund të bashkangjitem shqetësimit tuaj apo konstatimit tuaj. Unë uroj që ky proces të përfundoj në mënyrë më pozitive të mundshme. Por kam frikë se sikurse na ka dëshmuar eksperjenca gjatë gjithë këtyre viteve, dhe s'jam pak janë gati 25 vite. Kam frikë se ky do jetë dështimi i rradhës. Edhe nëse do të miratohet, kam frikë se do ketë debate aq të zjarta mbi modalitetet, të cilat do ta bëjnë pjesën pa aplikueshëm pas. Sot shtaka u falenderoj për prezencën tuaj në studio, shikues nderuar, folëm për ligjin e ilustracionit, modelin gjerman edhe natyrisht për hapjen e dosjeve. Ndajemi këtu me Target, bashkë me Rupafshën.